Et vin, ti me ndonë se do të gëzosh këte mandat. Një gjoj pak ato daulle, po bjen për ty. Po bjen për ty. Mandat zgëzon ti. Që ke vjell me 100 milion. Mandatin se gëzon do ti, sepse vetëm në zonat e tërmetit ke përdor 160 milion euro para në kontot për të blerë votat e njerëzve të varfër. Nuk e gëzon do të mandatin ti e të vit. Dhe ndigjoj prap të thema të daule, sepse ke përdor patronazhistët. Ke përdor patronazhistët. Një lojë si në kone babalarve të mizorë për terrorizuar shqiptarë. Jo, jo. Jo, jo. Mandat nuk keti. Dy ditë më parë dha dorëheqjen Kancelaria Ushtris. Po pse dha? Po pse dha? Te kryeministria tani e kemi radhën, na daullën. Po, po, po.